Pas 7 muaj shë avioni pilotuar nga italiani Guido Guidi, i cili u rëzua në grygderdje e lumit ishëm në një piste improvizuar, është larguar prej andej. Burime nga prokuroria e krimeve të rënda, thanë se me urdër të saj, mjeti flotërues ju këthyje kompanisë pronare Aeroclub Savona, pasi nuk shërbente më si prov, në hetimin e njësur pas dyshimeve se në pistën e ishmit, kryje trafik droge nga Shqipria drejt italisë në rruga erore. Tritit më parë përfajtësuesit e kompanisë në fjalë, Bashk me ekspertët më bërritë në Tiran dhe pasi i ka marrë kontakt me prokurorët, zbarkua në ishëm, duke bërë të mundur që montimin dhe duke marrë me vete mjetin fluturues. Më herët, prokuroria për krimet të rënda kështë kërkuar nga forsat armatosura, largimin e Piperit, por operacioni nuk ishte bëri mundur për munges mjetesh dhe ekspertës. Disa javë më parë nga Shqipëri është larguar edhe piloti Guidi, ndaj të cili gjukata caktoj masën e siguris garanci pasurore në shumën e 10.000 eurove me kushtin që a i të pareqite në prokurori sa herë të ishte e nevojshme për rethanat të qështjes. Nga nga tjetër, prokuroria vion hetimet për akuzën e trafiku të drogës në rruga erore nga vëndi yn drejt italis nga një grupi strukturuar kriminal, por deri më tani, hetimet nuk kanë dhënë asë një rezultat.